Kam bra fare, kam qitë kalit. Edhe ma dhimë për. Sot të heq. Sot të e hop të kam bërë. E kam më. 99, no? Palloj 99-ën. Me që ta dhe djetë këmë poshtë në unë, në kanë marrë një unë që të. Sa vjet i ka pas djali? Ja lohe. Pa një 37. Ma të mërësin, ma i mërën dhanë, të po. Qysh e kanë marrë? Dhe i kanë marrë që atje të reka. Janë na konë tonë që atje, na kanë ro. Gjuje, gjuje, gjuje. Edhe ata murën. A i ke pati të e marrë? Edhe ohe, jo sa më bëshe me ikë. E kanë qitë një farë karite. E kanë bra fare, e kanë qitë karite. Edhe ma dhimë për. Atë bilet, qëfar do me anë s'vja, kush për t'i po sytë. Qa u konë të boj Ilmia kur e kanë marrë? Ah. Qa u konë të boj Ilmia? Edhe sot të të heq. Sot të të Një qikë ma kanë morë. Me një djallë, të vogël e ka bujtë. Që atë janë ma shpat dhe bërë. Edhe nesër të ora e qika ka lëtën. Na kanë konë më shatar me krejt. Me krejt. Gjithë gjovë lonë s'na kanë. Qysh janë hi ata? Ah? Qysh janë hi ata? Dhe ishin, janë hi atë të pushtë. Ka shpotet. Që që për të as ka pos, krizë hishin ka dëshën. Çfarë tesha kam pas? Tesha të vera. E qa gjushin lobë janë, qa gjushin është. Ta qika e murdionin e iko në për malë. E shkoj e buqe në natë malë, shpat da bërë. Nisë të atë për shpije me të atje. Edhe në djoble, ai ploku jam e kesh dhe bukë, e ja vaj ka sot bukë, se në këtë bukë. Kena hik bëllë. E kallëzom Ilmia, ku kon? Edhe u Ilmia në Amerikë që ti poshtë. A jeni kon kitë familja aty, a qysh jeni kon? Edhe keq familja në kon, po kush ka në bllobe jam, kush ka mojke. Me ikë, me pështu shpirtë. Kush ka mojke? Ajo gjithë ke krynit, nuk kur të ke heqë. E ke s'kanë qa më bojnë, mo djoli jam, pa qëparë. S'kanë qa më bojnë, e ke.